I qartë, zoti Bajrami, por unë duha tani të kalojmë në një tjetër ngjarje kryesore që i përket arenës ndërkombëtare që ka ndodhur gjatë javës së kaluar dhe kanë fjalën këtu për takimin e BRICS në drejtimin e presidentit rus Vladimir Putin, i cili i mblodhi liderët antarë të BRICS në Kazan, marrëveshjet që arritën aty ishin kryesisht ekonomike. Pyetja që kam, zoti Bajrami, për të përmbledhur disi rezultatin e këtij takimi. Pra, a ja ka arritur Putin që të ndryshoj sistemin botror duke kthyer atë në multipolar? Dhe një nën pyetje është për Turqinë, që është një vend antar i NATO-s, nuk është antar me të drejtat plota i BRICS, por që ka qenë i pranishëm Erdogan në Kazan të Rusisë. Nëse nesër Turqia bëhet antare e BRICS, çfarë ndodh? A ndryshojnë balancat? Ju nga ndonjëherë më kritikoni se i zgjas përgjigjet. Kjo ishte një pyetje e gjatë. Po ju përgjigjem, si mos ti zgjas përgjigjet kur pyetja po përmbledh një material që njeriu duhet të flasë, se po ku diu. E keni të drejtën ta zgjasni përgjigjen tani. Okay, në rregull. Por të koncentruar dhe që ta kuptojnë dhe edhe ata që na ndjekin padyshim edhe. Okay. Shpresoj ti mbaj mend të gjitha ato që u përmendën. Mirë, atëre, sistemi multipolar, kemi të bëjmë me një sistem multipolar, tani ai arriti Vladimir Putin të ndryshoj rendin botror dhe pastaj për Turqinë. Reduktimi i çështjes së BRICS në terme se Kinca është vetëm një përpjekje ruso-kineze për të përballur me invazionin ekonomik, strategjik, ushtarak të gjithëmbashëm të Amerikës është i gabueshëm, në rastin më të mirë është i cekët. BRICS, në fakt, siç edhe ju e përmendet, është përpjekja më serioze për të ndryshuar rendin shoqëror, rendin global, nga ky që është tani unipolar në një sistem bipolar, dypolar. Jo multipolar. Okay. Që për të realizuar kjo, Rusis, Kines, Indis, Brazilit dhe vendeve të tjera antare të përheshme të BRICS-it, i duhet të luftojnë në dy fronte. Një, kunder dolarit, Swiftit me pagesa dolar, gjithandej në botë, dhe dyta, për të nxitur jugun global, që nisë nën ekuator, duke kërkuar një mëvetësi politike dhe ekonomike e pavarur për aqë sa mundet nga ndikimi i Washingtonit zyrtar dhe bashkimit evropian. Pra, përpjekja e BRICS-it për ndryshimin e rendit botror përqendrohet sidomos në këto dy pika. Me të drejtë thuani, se është një se i gjithë materiali që është diskutuar aty dhe vendimet, a jetë i quajmë vendime që u lexuan në fund të këti tubimi në takimi apo samit si me e quajtur i 16 i BRICS-it në Kazan, shihet se vërtet përqendrohet mbi elemente apo themele ekonomike. Përse? Për shkak se BRICS ende nuk ka arrit të transformohet në një blok global me një ushtri të vetën si që ka bloku perëndimor NATO-n, apo me organizma të tjerë sa të jetë e plotfuqishme që me dhunë, nëse jo me dëshirë, ta ndryshoj sistemin global. Unë e konsideroj një përpjekje serioze. Putin, Kina, India dhe Rusia i ja kanë arritur deri diku qëllimeve të veta, dhe qëllimi final do të jetë atëherë kur BRICS do të krijon edhe paktin ushtarak të vetin, si që ka bota perëndimore paktin e NATO-s.